Përshëndetje, paqja qoftë mbi ju të nderuar miq. Dua t'ju tregoj disa gjëra rreth trashëgimisë simbas fesë, simbas kanunit dhe simbas kushtetutës së Kosovës. Kur themi trashëgimi, domethënë sipas fesë islame, trashëgimia nuk ndahet tek fëmijët, tek djemtë e vajzat derisa baba është gjallë. Por për këtë mundesh me lënë testament. Ndërkaq, përveç trashëgimisë, pra që i thojnë hisja, kemi derisa baba është gjallë, e pra është edhe një gja tjetër që quhet hiba. Hiba, domethonë, është si lloj dhurate. Mirëpo, trashëgimia ndahet dy hise djalit, një hise vajzës. Për shembull, i kemi 100.000 euro, 66.000 i takojnë djalit, e vajzës i takojnë 33.000. Pra, dy hise, ndahet pasunia në tri hise, pastaj dy hise djalit, një hise vajzës. Dhe kjo është trashëgimia simas ligjeve të Zotit. Por ata çka e marrin trashëgiminë simas ligjeve të Kosovës, normal që këtu motra i hyn në hak të vllaut. Sepse nuk dëshirojnë prindrit ta dëgjojnë këtë ligj hyjnor. Ndërkaq ata që e marrin trashëgiminë vetëm djemve i japin e vajzave nuk i japin ose vajzat ngrejnë dorë nga injoranca e tyre, atëherë kjo bëhet një mëkat shumë i madh, sepse përveç që nuk i jepet trashëgimia vajzës, po nëse edhe vajza kërkon hisen e vet te vllau, se baba nuk është, po nuk e kërkon hisen e, ba, e vllaut kursesi, po baba që e ka lënë një pas një shtëpi, një kat që e vllau e ka qitë edhe një kat, motra s'ka hise te kati i vllaut, po ka hise te kati i babës, E ka raste kur motra e kërkon këtë pasuni, atëherë ndoshta ja japin prej zorit se e kërkon motra, mirëpo ja mbyllin derën. Kjo është edhe një mallkim që shkon në ajo, në tek ajo shtëpi, sepse Zoti ka thënë, në kur njerëzit ndihen të fortë, këtë rast vllaznit ndihen të fortë se baba paska punu veç për ta, jo për motrat, dhe ata mandej i ndërpresin lidhjet e tyre familjare, Allahu ka premtu se në atë shtëpi do të ketë shkatërrim edhe mallkim. Prandaj të nderuar miq, edhe nëse keni vendos motrës që ta kërkon hisen simas Kuranit, jo simas kushtetutës, as simas kanunit me ja mshel derën, po nëse ta kërkon motra sipas Kuranit, atëherë ta din nëse ti nuk ja jep, ose ja jep pasuninë simas kushtetutës, simas kanunit, ja jep edhe ja mbyll derën motrës, atëherë ta din se në shtëpinë tënde ka me pas shkatërrim edhe mallkim.